Tenderi me vlerë afro 400 milion euro që synon të gjente kontraktor për të kryer punimet e fazës së partë të një projekti kontravers të qeveris që synon privatizimin e portit eksistues dhe ndërtimit me fonde të taksa paguesve të një portit rridë, të rritë dërshtoj të tërheqë ofertues bëhet e ditur nga Gjensia Prokurimit Publik. Tenderi me titull Porti Rit Rektar integruar i Durësit në Porto Romano faza e parë me fond limit 39.3 miliard lek, rrëth 400 milion euro dhe që është planifikuar të financojt nga ndryshimet me procedur të përshpejtuar në ligjin e bugjetit të shtetit, kishte e përshëllim kryerjen e punimeve për një portori nën pront si publike dhe të financuar nga taksa paguesit për të zhvilluar në zonën e Porto Romanos në veri të Durrësit. Arsyeja e ndërtimit të këtij porti është se qeveria e, e kryeministrit Edi Rama, përmes procedurave të negocimit të drejtpërdrejtë drejt dhe sekrete me një palë private, ka vendosur që të privatizojë pa kundër shpërblim portin ekzistues dhe të lejojë kompaninë private përdor kalatat dhe territoret ekzistuese të portit për të ndërtuar pallate. Rrjedhimisht, për shkak se Durrësi është i vetmi port efikas në Shqipëri dhe përpunon mbi 96% të madhrave që importohen apo eksportohen me rrugë detare vend, Shqipërisi nevojit e të ndërtoj një portëri. Planet fillestare të qeverisë për të ndërtuar portin me koncesion dështuan të tërheqin investitor potencial gjë që shtu qeverin të ndërmarë ndërtimin e portit të ri me financim nga taksa paguesit. Tenderi për fazën e parë u thirë me procedur të kufizuar, pra ku një numër operator është për zjedur nga qeveria, uftuan të marim pjesë dhe vetë kure Ministri Edi Rama doli publikisht në apjen e tenderit për të promovuar projektin, por së fund një procedurat u anulluan me shënimin, nuk është parashitur as një kërkes për katse në në portin e Durësit, ka që shumë ekspert në bi pa parashiku e shmëris vendim marse. Planet për ndërtim palatër që jësësi nuk duket se po ecin cinë si pas dëshirës. Një pi kontraverse në kontratën e konqësionit me si për marsit Eagle Hills Real Estate Development, Albanian Seaports Development Company Shoa dhe në shëmë Development LLC, e cila i ofronte të pasaport shqiptare zotuaj që blinde një apartament aty, hasin në kundërshtin e bashkimit e Europian. Nërsa tani dështimi planeve për ndërtimin e një portit të rije bënd pa mundur mbyllje në portit e egzistues.